to. Në përputhen do të rifillojmë me një javë të gjatë, kemi shumë materiale për diskutuar me ju dhe unë dua ta mbaj shumë shkurt. Fillimin e këtij programi, goca, si jeni? Korrupsioni është në maksimum në këtë program në muajin e 5 apo të 6 sa jemi? Se po të futesh, me mua me Nedën e kanë, nuk e dia e kanë me Kastron apo me opinionistë të tjetër, nëse s'keni bërë një plan të madh ose bëni një plan të madh, ta mbajmë pak element surprizë. Se sa futesh këtu fillojnë gocat, hajde, hajde, Alba njerë shumë sqimatare me komentet që bën. Ka fituar pak terren që ti je sigurt që komentet e Albës do jenë të mëdhasha mirë se në vazhdimsi, por nuk të premtoj Alba që ti nuk do të ndërpritet e drejta e fjalës, nisoj si mikut tënd, ti e di se për kë po flas. Mirë, rikthehemi në program, goca jeni bukuroshe të mrekullueshme dhe çuna një duart rovitje shumë të madhe. Më të madhe. Bravo. Neda. Meg. Çaka. Përshëndetje të gjithëve. Mirë se ju gjetë, mirë se na gjetë. Ne këtu jemi gjithmonë, ne nuk flem, nuk shkojmë në shtëpi, ju nuk e dini, ne rrim këtu. A ta di këta se heqim ne për të bërë këtë emision, po. Dhe elementi surprizë dhe e ftuara jonë nderit, opinionistja tjetër që do të kemi në këtë maraton është Efi. Përshëndetje. Efi, ke qenë konkurrente në përputhje, nuk ka shumë pyetje për Efin para se të filloni. Ua, po me këtë ke qenë, po me këtë ke qenë, po me këtë ke dalë takim. Edhe i sqarova dilemat e mia. Tani Efi vjen në pozicionin e opinionistës. Ka ardhur tjetër? Po, është hera e dytë, është hera e dytë. E ke ndjekur përputhjen? E kam ndjekur ai sa kam pasur mundësi, normalisht. Nuk e di me Egi, po sa herë vi këtu është shumë e çuditshme se kam përsëri emocione. Akoma nuk jam mësuar, më kujtohet ajo periudhë, ato fillimet. I kuptoj shumë mirë gocat. Po mirë, edhe çunat ju kuptoj, po më shumë ju kuptoj juve. Po ke frikë se të themi kë do ftosh në takim? Do thënë kjo është frika që ti është merr, por i po i shoh të gjithë dhe them o bo, më duket se do vijem prapë në të njëjtën pozitë. Po nëse do të pyesni, për shkakun kë do ftoje nga diem takim, kë do ftoja? Me kaj sa e ke parë? Bucin. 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 Se çfarë pëlqen tek Buçi? Është ndryshe. Ka sill një frym ndryshe. Buzqesh pak, që më shkeni syrin. Vazhdojmë programin, Efi, e gati? Para se të vazhdojmë programin, dua të them që më pëlqen pa fundësi shumë dhe i shkon më së miri këtij programi. Faleminderit. Ti e bën dhe më të bukur se ç'është. Shumë faleminderit. Edhe po ma thosh te megjithësia bën. Se Efi e di që ky program nuk është as pak i thjesht, okay? Jo, nuk është. Jam dëshmora. Ende gjallë. Mirë, tani do të vazhdojmë me programin. Ne kemi shumë gjëra të di ritme, kështu që futemi direkt në temë. Qëse përmendë Gabriela si një nga vajzat që të ka pëlqyer më shumë, do të fillojmë me një emër i takim të Gabrielës. Gabriela më në fund bëri realitet ëndrrën e Gjebros. Ku të kam Gjebro? E ftoj në një takim tjetër. Gjebro. Shishyrë se na plaku. Të plaku. Çollose gjën takim ti. Kishte nevojë për kopra, edhe unë dashkoj. A çollose gjën takim? Po do dalim në takim të tretë. Pas ka shkuar mirë Megi. Do dalësh në takim tjetër? Është siguria jote apo të ka bërë një premtim Gabriela? E konfirmoj, ta shihim nëse ndron mend. Po tani ta shohim rrugës se këtu në studio ndryshojnë. Arriti gjë Gjebro në takim përpos gjithë vetbesimit që pas ka Gjebro sot apo është në vend numero? Le të shohim më mirë takimin. Mirë, haj pra, pjesën e parë takimit. Me Gabriela. Ua, po ku jemi në Gjebro? Si kalon? Ço bëhet? I çarda nga palestra, sa bëhet? Bëre palestra. Po normal. Bravo, duket atë pas ke. Po trupi në super form. A do më masazhosh çik ti këmbë? Po mirë, pastaj kur të ulem. Kur të ulem, se ti je virat. Po çka ke bër? I çfarë bëhet? Si e? Mirë, mirë. Si si. Rritemi, mendërisht fizikisht. Rritesh. Po. Grafika, baby vogël të te. Baby vogël, po. Me qaj e rritur, me qumë është e rritur? Apo me cuqin që dashë unë e rritur? Nuk më përqeu fare që përmëndi pjesën e qumëshit, se unë dua që ajo, ja kam të nderën e parë në takimin e pashëvat, dua që ajo të shikoj kush jam unë, si Gjebro, si karakter. Ti shënë mirë të këtë e fëmë. Pse, mërë, s'kam shënë mirë. Kam shënë... Nga rëthanët. Qa rëthanës? Nga ato ardhjit e reja, si kur. Nga prurjet e reja. Nga prurjet e reja, nga libri alfabetit.
Nëjse s'ka lirë. S'kam qënë mirë. E përfundove dhe alfabetin, e përcove. Si më ndonë, që të bluan ajo mundi? Më bluan shumë. Të bluan shumë. Shumë gjëra. A vash a vash? Prap nuk. Ne e këshu shka shka. Vash a vash jam pësonë të shë, vash a vash. Ma vash a vash. Vash a vash. E ha. A vash a vash unë pidhe aty, po ja. U plaka aty. U plaka. Po, në reagodhe ti pak, në gjallu pak. Se, ku e shefti? Na? Jo gjallërin. Zgjohu pak më shumë. Për qëfar të zgjohu? I kam thënë zgjohu pak për arsye se Gabriela gjithmonë pretendon nga të tjerët. Dhe zgjohu pak bazohet të që ti mos vetëm pretendon nga mashkulli, po dhe ti duhet t'i japësh diçka. Qëfar pret ti? Unë s'pres asgjë konkrete, ti e një hapë. Unë bëj tre hapë, ti bëj të pak të një hapë. Për mua mjafton. Edhe unë i thash, unë hapin e bëra, takim të dytë, dojda me ty, të shi, tra hapat e qebros. A i bëjmë ato hapat, të ullëm i të patën, se që ka dështot. Se si ke fëtati. Jo më për ty, se për shikoj që për dritë është pak. Ma Gjebra, ha. Ma Gabriela. Bërë një takim 4 minutë. Po. Kërkoj një takim të dytë nga unë. Ja ku jemi. Ja ku jemi. Tek ai takimi 4 minutë, u qove dhe ike. Unë që kisha për të në thash. Edhe të duke drejt të qoheshe në atë mënyrë, unë aty. Unë e kisha që kisha për të në ty. Edhe pse ashtu, si lështi, mbaron më habitin dhe qohesh. Valla, nuk rri në një vend, mbaron më habitin dhe qohesh. Dal me burra, se s'jam. Mund të më kishe marrë dhe mua për dorë të më qoje. Nuk më pëlqeu fare që Gabriela kishte mbyll veshët edhe syt. Minutat që isha unë aty, se unë vajt atje për të sqaruar dhe i thash që kshu, unë jam për ty këtu, derisa të shikosh edhe ti po ketë njëtin pëlqim ndaj meje. Dhe unë isha aty fola 5 minuta, deri sa të vinte problemi. E unë fola 5 minuta, pasaj erdi aji Tarzani kush erdi aty edhe na prishi punë. Edhe ti u qove ike, a kupta? Për një sekundë pra. Po tu marrë minusë ti mërë vla. Po si marrë minusë, ma unë bëra 5 minuta ma bet me ty. Aty të ngelli ty se erdi aji. Më ngelli të gjesti që bërë ti. Gjesti që bërë, ti mund të bësh një mitë mira, një gjithë keshët, bësh mua të më ngellet. Po nuk ishte keshë, nuk e kuptoj si ishte keshë. Unë erda dhe diskutova me ty dhe po ta them prap. Po ishte tumë, e forta erde dhe po më kërkoj e logari. Po të kruja më vëllë. Se stilti në një takim të dytë më mua. A pësa ashtu të dukti? Ashtu më duk. Ashtu të dukti? Dhe se më më jep mund pasaj mundësi që të dalë me vajzat e tjera. Po pëse ashtu të dukë sigur, po të lypja takimun? Po. S'po më lypë, thjesht po të kërkoj një takim të dytë me së zbën. Si ta marrë? Të bëja zi po marrë. Ti që po kërkoj e të drejtën të ndë, qa këtë ka dalë një e drejtë të libri të drejtave që po dolin në i takim të parë, do dalin në i takim të dytë. Po, se po flisin, po se erdhi ajo me të drejtat, me detyrimet, edhe unë aty, po më duke i vetja se ajo zysha edukatës qytetare, edhe hajde, flasim tani për të drejtat, detyrimet, ligjet, pash zotin. Unë nuk po të lukë. Po i duke fol, u bëret pas ka bërë arbi me vesë të keshë, u la fol, dalë të flasë dhe unë, zëna bërën me fiksime. Ore, ku e ke, mos po të fletë aji në vesh. Mos po të fletë në vesh, se i duke fol si tipi ati. Bo, zoti ma. Mirë, kur të mbarosh, më thuaj të flasë dhe unë. Bashto, mbarova unë. Se mos përshpëri të arbi në vesh. E kam fut në gjepë, sa shë dhe një herë. E ke fut në gjepë? Ja, dhe ke dhe në kupën, e ke për cilë dhe ato. Kujdes. Mbarove? Se po bëhet kupa arit gati për ty. Po, së shë problem, se unë jam mësuar dhe me kupa dhe me gjitha, po. Për që i ka marrë, jërë që fitore është ka pasur kë? Kupa palestre? Kupa palestre, i ki marrë dhe unë. Kupa që ka marrë, gjatë jetës, gjatë karirës time, si futbolist, si personal trainer, si një njeri i sukseshëm. O Gjebrom, po sa ta kemi mbaruar? Mire, unë nuk ju marrë vesh. Do me thonë, bëm një këmbëngullje, del në studio, zihesh me të gjithë. Duha takim 4 minutë. Unë do dalë me atë në takim. Del në takim me Gabrielën dhe nuk bën asgjë.
Po më as po më lindë të flisim. Jo, nuk ka, jo, nuk është justifikim. Po si justifikim, po si ajo ka bërë, ajo ka bërë monolog. Keni vajzë Gabriela përballë. Ajo ka bërë monolog. Më dëgjoj, xhe bro. Më ka thonë. Keni vajzë Gabriela përballë, që ne të gjithë e dimë se çfarë natyrë ka dhe si pret që të sillet një burr me të. Po mi, çfarë do bëje ti? Deri ta kiprit, më e prit dhe thua vepro. Ti i thua Gabrielës vepro. Ti bën gjitha të lëmsh në studio, se doje që të ftohesh në një takim tjetër. Jo, doja fare të ftohesha unë. E ke mundësinë ajo, në dorë se thua Gabriela vepro. Do të thonë humbet kohën duke diskutuar prapë, jo Tarzani, jo muhabete që bën në studio, dhe humbet fokusin. Kush e lypi takimin, unë bëra 4 minuta aty edhe i thash thjesht më sqaro, edhe ja kam thënë dhe akoma në takim, do shtë edhe e për pjesën e dytë. I kam thënë që nuk kërkohet logarit nga moment që ne s'kemi asnjë lloj marrëdhënie, thjesht më thuaj më sqaro, si një person, një dating show që jemi, unë po bëj, kam shpreh përqimin ndaj teje dhe ti të pak në shpreh. Më pëlqen të pëlqen, o vllaj. Okej, pra doli takim me ty. Merret pse si një shenjë që të pëlqen. Kush është këngulja jote? Si i thua ti asaj vepro? Merë si, vllaj, ti me çfarë vajzë? Po çfarë ti bëj unë? Merë, jepi drejtim. O vllaj, nuk ka dhënë asnjë lloj sinjali mua, çfarë ti bëj unë asaj? Sinjali me. Po ti na ta ke. Atë morën takim, është asnjë sinjal. Ai takim është një sinjal. Po tash në hapin e parë hodha do të jetë. Po tash gjithçka që un pash, nuk kam mbaruar takimin. Është kundër gjithçka ajo që ka ky manual se si të sillesh me një vajzë. Po prisja akoma të flisja, unë s'kam fol, ajo s'm ka lënë të flas. Po merr ta fjalën. Ore, as mos m'ka lënë me fol, po e mora fjalën. Rina, le të bëni përshtypje. Çfarë të bëj përshtypje ti? E para herë nuk e ke pa, herën syja ti kur e përshëndet. Kusht e kam parë. Nin, papa. Po e kam parë unë se ke pa ti atë. Pa lënë atë muhabet. Se ke pa një herë në sy. E dyta, sa ke taku? Fjala e dytë që i ke thënë, kanë ardhur hyrë të re, direkt doli muhabeti te unë. Kaç i përgatitur ishe? Po ti ku i ke sy? Ke sy në ballë. Direkt unë morë kupën, çfarë morë kupën? Po çfarë do ja, po çfarë? E morë kupën ti. Nuk e morë kupën. Ti ngele 50-50, ajo ka 50-50, po tani. Ti ke më shans në ajo të ka përcjell, ajo jeton në realitet. Shikoj, mirë që isha 50-50. Por jo mos më prek. Nuk kam nevojë. Mos e merr ashtu. Mos më prek. Po të takim ta të dy. Ai ka 50-50. Unë valla. Unë fash filozof lokë dila ndej të zgjedhësh një nga ata që natë barkun. Ka që argumente po kundur meje. Po leo shtakimi i mos lukë fare. E kemi kuptuar, ja ta them diçka unë. Natën dhe mlefin të në arbir e kemi kuptuar, po mua mduke si zdika nga Gabriela. 50-50. Po me ki është një diçka. Është një diçka, është një diçka që unë kur ka marrë këtu më ka pëlqyer Gabriela për pjekurin që ka pas dhe për qirtësin dhe që është... Gjori, jo. E që e të mos folë më përshlasu se ma për bankën. Sa ke artu i ke thëmë mund pëlqenë për fizikun, e para fjallë. Tani e kalonë. Po fizikun, po posë më pëlqenë fizikisht ma si do flasë. Me ku do flas, do flas me murin, ne të flas me murin. Po shlidhje ka fizikun. Po mos folo vlla, se ti për ty ajo të pëlqen ty fare, ta ka thënë ti ishe jashtë nuk të kisha gjetur. Shlidhje ka. Mos u merr me atë pjesë. Më le të flas se kam me ty fare, s'më intereson çfarë. Tani 50-50 i kam pas shanse tu. Me këtë që ke bën sot, me këtë që ke bën takim. Mos kam kupti ke marr kupti. Me këtë që ke bën takim ti, ke marr kupti 70 pa bosni veprim mua. Ka thënë asgjë. Po po, pa bosni veprim të tretë, dalë. Vazhdo kështu se çajmë në rregull, mos pas ke nevojë. Po po, si bëhet loja. Po po, shikoj dhe më thos se ke nevojë për lekcione. Po shikoj, jo. Se kur futur. Shu vazhdo. Që kur je futur, që kur je futur të gjithë po t'jap një leksione, po t'jap një këshillë. Leksione, po t'jap një këshillë. Un jam. I kam marrë leksionet unë parë këtu, shikoj se vazhdojnë ato. Un s'kam marrë me radhë dakord me ato, me ne dhe nas me opinion. Sa ta kim ta marr tregoj vetë më sa ka. Mos fol se është takim im. E lashta një flas më thash. Ja mila të shikoj vazhdimin. Vazhdo. Vallaj na lodhën. Jepi dy çushat të fustë dyvet. E lash, diskutojmë. Po Gabriela, ti mos ofendo se ngele duke ofenduar, un po të ngrit po më ul. Un po të them më ke pëlqyer për dy të gjëra që ke pas. Kush është po të ul ti më? Po qa lidhje ka që që më po të flasë si njëri serios? Po se po fjesë në budalik që ti në takim me mu flet ma arbre. Po unë po të flasë seriosisht një të rëgën ma që. Po doli në takim me ty fliste për mu ma shumë. Gabriela ti ndjeve që Gjebro nuk u përposh në takim me ty? E shumë sa e kërkoj atë takim. Do doje që mos kishte humbur kohë dhe minuta duke diskutuar sërish për arbrin, për faktin që kujdon të një takim që ti të thojë diçka. Gjithë takimi është diskutuar arbri, në gjithë takimin. E, mashallah. Nuk është diskutuar për mirë, është diskutuar ato që ke shprehur vet, arsyeja që i dhe ti kupën ishte se në situatat që ai ka dalë me ty dhe që ka treguar, ai ka dështuar dhe i dhe dhe kupën. Edhe diskutuar në dështimin tim. Mënyra se si është sjellur ndaj teje, prandaj edhe dhe kupën se i ke thënë që kshu kshu ke. Do pa kota mendoj për këtë takimin e tretë. I the s'më pëlqeu kjo, s'më pëlqeu kjo, s'më pëlqeu këto na kupën edhe vazhdo rrugën, kshu i the. Me mua ke ndonjë ankesë me mua, çfarë të kam bërë? S'ke pa në një ankes ndaj meje, nuk ke në një ankes, fol, realisht, ani thua që këtë ke që s'më pëlqen. Ja, ti s'ke bërë asgjë. Po pra, po mi mos kam bërë se s'më ke dhënë ti hapësirë të bëj. Do një herë të mos bësh është problem, ëh? Efe, ndalemi pak edhe te kjo. Unë po se më jep hapësirën që të bëj.
Mirë, Efi, si është puna, duke gjykuar edhe nga takimi që pati Jay Bro me Gabrielën, me këta djemë që kërkojmë në këmbëngulje një takim, dhe në momentin që janë në takim, presin që vajzat të bëjnë gjithë punën, dhe vazhdimisht bëjnë krahasime, që unë kam bërë tre hapa, ti ke bërë një hap. Ky është një problem vërtet shumë i madh që po e shoh dhe po e has jo vetëm në përputhen, por edhe në jetën reale, fatkeqësisht. Por ajo gjë që unë ndjeja nga Gjebro ishte që ndihet i intimiduar nga Gabriela. E shifja që realisht nuk e shifte në sy, shumë e vërtet në asnjë moment, gjatë gjithkohës shifte në tokë, edhe ajo gjëja që unë përpiqem, edhe unë po bëj, unë nuk e pash në asnjë lloj momenti të përpiqet, pavarësisht se edhe Gabriela ka atë tipin e saj që thjesht jesh bëj disa. Po si do përpiqesh ti për një njerëz ku nuk e shikon që ai po përpiqet për ty? Mirë, kur e di që unë jam në shaqim, po çfarë lidhje ka takimi? Takimi do të shifja nga ana jote pak më ëmbëlsi, pak më mundësi, pak më primitet. Ti ishe shumë i ngrirë. Ti e shikon takimin si një feb, nuk e shikon në vendin tim si një mashkull, se mashkulli është ai që përpiqet. Jo, do besoj që unë e vë veten time në të dyja palët. Mashkulli është ai që përpiqet gjithmonë, do mund të dal me atë 50 takime dhe ajo të ketë po të njëjtin qëndrim. Jo, unë të jetë në jetën jashtë me... Unë të jetë në jetën jashtë... Unë ndjej inferioritet një sekund. Aty. A dhe kjo është shumë problemi ma. Të jemi jashtë, unë atë e bëj një takim e marë sinjal një tim dhe nuk e bëj më këtë. Nga momenti që jemi këtu, unë i kam të nësaj, më përqenë 2-3 gjera që ke... Që në bëjë të të ishim jashtë? Qëfar ndryshimi ka jashtë dhe këtu në më falë se nuk e kuptova? Qëfar ndryshimi ka të dalë gjera të tani? Jashtë është më ndryshe situata. Ajo, do i kuptoja sinjalet. Pse është më ndryshe? Është më ndryshe sa kjo është në dating show, nuk jemi jashtë. Po çfarë lidhje ka? Jashtë do ishte muhabeti prerë. Tu nga momenti un po ja. Do ishte dorë me këtë lloj kuptimi. Jo, nuk do isha dorë, do kuptoja sinjalin e qendrimin e asaj. Nga momenti që jam këtu un do ta kuptoj më shumë. Nga të gjitha gocat un atë dhe përmenda në fillim, mua Gabriela më duket më. Po un prandaj e zgjodha, un nuk po e ul në asnjë moment. Më origjinale dhe atë çfarë ndjen dhe atë çfarë mendon. Un nuk po e ul, un vetëm po e ngroh. Ky doli në takime dhe i tha ti e dembele të mban mami me babi. Mos bëj krahasime, ti po vetëm po dembele. Un nuk e kam ulur asnjëherë, vetëm po i merr vlerën duke ul tjetrin. I merr vlerën duke ul tjetrin. Vetëm po e ngroh, vetëm po e vlerësoj. Un vetëm po e vlerësoj. Un nuk po të them që ti bën ndonjë gjë të gabuar, por po të them që ti s'bën asgjë. Gjithë frustrimin që ke pasur gjatë këtyre kohëve. Me arbrin. Me arbrin. Edhe po ta them unë që të kam thënë gjatë gjithë kësaj kohe që më ka pëlqyer sjellja jote dhe reagimi jote dhe fakti që ti e ke mbrojtur pozicionin tënd te Gabriela. Ndonse ajo dilte me arbrin dhe e kam vlerësuar. Nuk e ndenjur aty dhe thonë unë do luftoj për ty dhe pastaj s'ke lëvizur as gishtin e vogël. Pra, ke bërë luftë. Dhe realisht pas asaj lufte, pas atij finalizimi, pas atij shansi që un besoj që ajo ta dha me zemër, tha po, un do dal me Gjebro sepse dua e ndjej, e fitoj. Duket sikur shfrytëzove pak gjithë situatën për nxjerr frustrimin që ke me atë dhe sidomos tentove që të bindesh atë sa vlerë ke ti dhe sa pa vlerë është ai. Po shiko, se më bëri shumë përshtypje ajo që the që parë që që ku ke ardhë këtu, këta vetëm të kanë dhënë mund, të kanë dhënë leksionet, kanë marrë këshilla. Mos e thuaj këtë, sepse t'ja thuash dikujt që ti ke marrë këshilla, i ngre vlerat. Arbrit në këtë studio janë dhënë këshilla, sepse mendohet që arbri e para është njëri që ha pyk, dhe dyta, po pra, është djali po, ka fort për prindërin, ai s'mund të flas të jesh prindër ku nuk është prindër. Nuk ka vlera një çun që thotë e di un jam nishi dhe ju smerrni vesh. Arbri është një djalë me cilin flitet, komunikohet, diskutohet dhe arbi është suni hapur që i gjon alternativa. Prandaj ka pëlqyer kjo goca. Mirë, Gjebro, ndalojmë këtu. Me qënë se nuk morëm një përgjigje konkrete herën e kaluar, pse unë ngritën nga takimi qarues që patë me Gabriela në momentin që erdhja arbre? Unë e bëra diskutimi që kisha me Gabrielën edhe i thash që këshu thjesht me jep një sqarim ndaj teje që të kuptoj dhe unë po. Sinjalet që po më jep. Edhe të di si të veproj, si të reagoj. Nga momenti që ishte takimi im, vjen një Tarzan këtu që s'kishte lidhje fare me çamëllë me kemër. O vla, po nuk ka. Unë nuk e bëj këtë gjest, mua më duhet gjest i ulët. O e ti nuk e bëj këtë lloj gjest. Unë nuk e bëj këtë lloj gjest, është shumë gjest i ulët. Po shumë, po ti nuk e ke parë, ti nuk e ke parë çka ka ndodhur. Erdhi aty, më prishi 4 minutë. Më prishi 4 minutin, thash eri për Gabrielën, një ka unë merdi pra në basmeje, do me thënë ka në basmeje. Dhe ti që farë ti? Jo, jo, unë edhe në barora punë dhe i ta. Momeni që u emri, unë shkoj, që dëmë përmend, së më talet unë vajta, kod. Kisha 4 minutin tim, diskutova me atë. Duhet të filloni të shifni vetën vetën të shkoj, pra i shkoj të trazoni vetën me të tjerët, asë një loj momenti nuk dëshkëshin. Diskutova, diskutova, që kisha për diskutuar me Gabrielën, edhe nga momenti që erdhi kënë kisha mbaruar muhabet. Edhe kjo, si
femër që është vetë, nuk as nuk erdhi mbas meje, as nuk i kur të karikja, më dhe një aty. Jo pra jo, atë pose, mas nuk erdhi... As nuk erdhi, as nuk... A je bërti femër edhe o mas nuk një sekund, po të sem, a bën 4 minutin. 4 takimin e të vetë. Po pse ore ke shkupton, ju po sem tjetër gjë. Ndryshojnë rolet. U bën mua beti që u bën me mua dhe... Gjitër, nuk mire mora, pëse Gabriela nuk do që jasë njerë nga ju të dy. Se Gabrielit mund të mos t'i pëlqej asnjëri nga ju, nuk do të bëj një zgjedhje, nuk mos, intereson. Po mirë, okay. Atë të më se të mos. Sepse momenti që ti ngrihesh, ti dorëzohesh, jo, ti hap rrugën për sonë një 5 minuta aty. Ajo ishte vajza jote në atë moment, po, pra, ajo ishte vajza me cilën ti kishe dalë. Po ishte vajza ime dhe do sharrohesh ti. Dhe ti në momentin që vjen kërcënimi, si ishte fare kërcënimi ai? Ku ishte kërcënimi? Dhe lë Gabrielin me një gjatë tjetër. Ai duhet kishte më në kafe, se erdhi me duar bosh. Mirë tani këtu. Të paktën. Ishte 4 minuta që ime dhe unë thashë një herë, nuk e llogaris. U okay. Bë mua beti jon edhe ikëm kaq. Okay, edhe i thash. Unë e di që e shikoj që je shumë tensionuar, edhe e kuptoj, ke të drejtë se je përballë një presioni që nuk është pak për të duruar. Megjithatë unë të këshilloj të qetësohesh, nëse Gabriela dhe këto situata që krijohen prej saj ose me të vendosin përballë këtij presioni dhe të bëjnë të ndihesh kaq nervoz, mund të distancohesh dhe të këshilloj ta bësh, nëse ajo ka këtë ndikim. Jo, mund se kam problem, mund thjesht po i tregoj personin që jam, po jap dashuri, po e respektoj, nuk e di un çfarë të bëj më në këtë pjesë. Ajo më shikon mua me syrin që unë ndjej veten sikur un jam ai që po i jep. Unë ndjej veten sikur un jam ai që po i jepem asaj, dhe ajo mezi pret një shkak që të më ofendoj, të më hedhi poshtë, nuk shoh ndjej veten. Edhe prap nuk jam duke hedh poshtë. Ndoshta ndryshon mendim ose nëse më përpara më ka pa ndryshe, tani thotë shikoj si vllai vogël se i ndryshojnë mendimet ose preket nga muhabetet që dëgjon jashtë, është tjetër gjë ajo, nuk ka lidhje fare. Çfarë sinjale që mendon ti se ke marrë nga Gabriela që tani në studio po i mohon? Nuk kam marrë sinjale negative. Çfarë sinjale ke marrë ti? Thjesht kam parë një Gabriel që ka interes, thjesht e njihet, nuk po pretendoj që të më pëlqej. Po, nuk është pak më i sa më jam, po ç'a ti them? Po nuk i pëlqen pra ëmbëlsit, nuk i pëlqen. Un jam shumë i thjeshtë. Po ti që nuk pëlqen më ëmbëlsia, se mos e provoj. Ajo po më ofendon mua, ajo po më flet mua, po më bën atak të kohë në takim. Po ti ftova në një takim të dy ti këtë veprim një herë. Jepi pak rëndësi, tregoj sa e mirë është, sa të pëlqen. Po mirë, okay, unë e bëj, unë e vlerësoj këshillën tënde, bëj dhe autokritik vet. Edhe them kush janë gjërat që duhet të përmirësoj. Se gjithmonë me shpatë në dorë, ju shoh shumë të agjituar. Unë jam një njeri, unë jam një njeri që nuk jam egoist. E pranoj dhe këshillën, e pranoj dhe një diçka kur ma thot një person tjetër, edhe gjithmonë mund të do të jap është të fokusohesh tek vetja jote dhe mos merresh me asgjë tjetër rreth rrotull. Edhe ajo gjë që ke shumë të theksuar është inferioriteti. Atë ndjeva unë atë takim. Nuk e di, ç'a të them. Gjepro, çfarë ke dëgjuar ja? Çfarë mund të ketë dëgjuar Gabriela jashtë? Që thua ka dëgjuar? Nuk e di, ndoshta ndikohet nga pëshpëritja që i bën të tjerë. Edhe unë në fakt ato jamun që ndikohen. Jashtë, jashtë si publik apo këtu brenda, ja thon. Brenda, jashtë në përgjithësi nuk e di. Kush mendon që e ka bërë? Ose i kam thënë edhe në pjesën e dytë takimit që do jepet, i kam thënë që unë nuk e di, unë nuk jam ai dështaku që dukem në syrin të ndoshta, por ti ndoshta e ke standardin më lart. Ti ndoshta të bëhet, ti ndoshta nuk të bën përshtypje një mashkull i ri, ku di un, me lek, i pashëm, një dytë ndoshta këtu nuk të bëj më përshtypje, ke të tjera standarde. Un ja kam thënë. Ama më lehtë ta kuptoj. Se unë nuk e kuptoj në këtë pjesë. Ajo thjesht kërkon dhe kur një person i jepet, ka bërë shumë takime me lloj-lloj personash këtu brenda. Edhe i ka nxjerr, i ka përcjell, jo me të keq, sepse ato gjërat që ka pas kjo sekret era, ata nuk i kanë pas. Edhe unë deri tani nuk po më thot një gjë konkrete që o xhep nuk po më pëlqen për këtë. Ajo thjesht po më thot të shikoj si vllai i vogël, nuk po kapet me diçka konkrete. Dëgjoj, do ta shtjellosh, do ta kjo përgjigje dhe dha një mesazh shumë të rënd, po ti e the në mënyrë shumë diplomatike. Tani do ta shkoqisësh pak, ta thuash hapur fare. E kam thënë në takim, nuk kam komente, kam thënë. Sepse sa kuptova unë po thotë që praktikisht nuk ka asgjë që shkon me atë. Thjesht ti ke kritere të tjera për mashkullin që ke, që dëshiron në krap, kritere të cilat nuk i ka ai. Dhe të thret në memorie gjëra që ti ke thënë në këtë studio për eksperiencat tua të dikurshme, të vjetra, për djemtë e moshës më të madhe se ty, më me eksperiencë, çështja financiare, etj.
Po, e mirë është i hapës të mua bete, Gjebro, ti ta pysësh. Nuk duat të përsëris në njëjtën gjë që kam thënë në takim. Ti e shikoni pjesën tjetër edhe kam thënë. Ti ke hapur do ja përgjigjen netës. Okej, mbas mbas takimit. Jam dakord me Gjebro, ndjekim pjesën e dytë të takimit edhe e shkoqisim. Ka kërkuar falje, edhe është bërë pishmënd, edhe njerëzit që janë këshu, njerëz falco, i kam halë në sy. I e burë ta mama, atë që thua në studio, që ndrojë. Ka thënë pra, ka thënë çfarë ka thënë aty si tip në studio dhe vjen pra pas kënë, aman të lutem, mos ma merë për të kesh. Kur ndodhi tema jo e fëmijës? Po. E prindërimit. Po. Edhe jo vetë mua, po ka vajde prindërve të tjere, edhe u ka thënë, mos ma meni për kesh, se kisha me këtë kuptim, jo ande, jo këte, këto nuk bëhen. A thua atë që thua, që jede politikan, se si del për zot fjallës që thua? Politikanët për mashtrus, amba. Mashtrus pra, urdo, ja, u vërtetua. Po edhe po se pe me sytë tuaj, po se gjove nuk ditash çatë besoj tani, se këta kshu bëjnë të gjithë. Këta të shajnë në studio, vinë pasaj të kërkojnë falje, edhe besoj Gjebra, sepse njëta situatë më ka ndodhur edhe mua, kur u sulmova atë nga çunat, erdhën pasaj mbrapa, shikona e bëj halla se nuk e kishim kshu, nuk e kishim ashtu, më fal. Ka bërë shumë gjeste që e ka ulur vetë. Çfarë gjeste është më burtë ka bërë shumë. Ti nuk e shikon. Ka shi agravuar. E di pse nuk e shikon ti? E di pse nuk e shikon? Se s'ke pik interesi, dhe ja këtu vërtetoj. Po qa interesi ke? Po ti nuk e shikon atë. Mirë se ti pas ke interes për ato, jo, pra? Jo, s'kam interes për ato, po unë si mashku që jam, janë shumë gjëra që a i ka bërë, që unë si bëj. Qa t'ka bërë ty a i? Po jo mua, moj, a i ka bërë... Po se tani në qofë se tjetër s'ka bërë që, ti pse agravoj, pse acerohesh për ato? Po ja, pa ta shë mund, unë si mashku dhe shikoj si konkurent. A i ka bërë shumë gjeste që bën diferencën e ati dhe diferencën time. Ka qenë një gjest shumë i ullët që unë e urej këtë edhe mundem dhe vetë mos ta bëj asnjëherë. Buri që është burë atë që thotë i shëndron asaj. Ka bërë tre gjeste që nuk bëhen kur ndaj një femre, se i ullë pikë vetës. Edhe prandaj dhe ti e ke unë interes edhe nuk e logarit më. Që gjest është bërë? Gjesti që ka bërë aty si gangster edhe vina të regone përgjegjësi nga momenti që ai nuk është prind, nuk ka asnjë lloj të drejtë të flasë për përgjegjësi. Gjesti dytë që ka bërë, e ka marrë ai personin telefon që e ka marrë, edhe ai ndoshta me të drejtën e vetë se ishtë përmëndur emrin në studio, dhe ky si burë që është, me te kërëse, me dy s'ka shantë. Po të atë ka marrë në telefon ai? Që s'më ka marrë, moj? Po të pysë, atë ka marrë, s'ka marrë. Unë jam gjithë andej, mund t'i bje telefonit, nuk më mbëshien. Kam dyshime se... Mu se ka marrë edhe Gjebrën dhe tani nga jo qau tha, duke që e ka marrë Gjebrën, sepse tje herë më ka marrë mua në telefon, personin në fjallë dhe më ka thënë, a tha marrë njëra të Gjebrën të asjaroj? Nuk e di pse. Si e mbron a i femë në ti, si i tregon a i femës që o shiko sa unë të dalë zonë, në qëse jeme mua, se logaritë masi njeri tjetër. Ure, se kuptoj pësa të cërën këta, a i me thotë mu fjallët të cërën këta, unë jam përshkoj 30 vjeqe, nuk ndoli Gjebra mu të mdali për Zotë. I dalë vetë Zotën. Që s'ka marrë fare personin? Telefon? Ore, personin s'ka punë, nuk po flasë unë me atë tipin që e ka marrë. Mirë, s'ka marrë të në telefon? Jo, s'më ka marrë. S'më ka marrë. Edhe po t'kishtë marrë, zidhja unë... Qa do bëje ti po të t'kishtë marrë? Ore, di unë qa bëje, si dhe proj. Ja, për shumë si dhe proj. Të njëta gjëre. Si? Që i ka thënë e ti për shumë ti thotë dhe ty. Ka marrë gjumë, jam qarë në profesion. Ore, që do bëja ti? Të ka marrë dhe të qajmë që më ka marrë kjo njeri, Për të pas ka marrë? Të jam qarë unë. Pikërisht se po këmë kulta ajë shumë dhe kjo do të thotë që aji e ka marrë, për e kjo tani do të tregoj që shiko se unë nuk e rrë të qura vitem të këty. Nuk e lidhja ti punë në atë punë, e di unë atë punë, se di ti. Unë po të them, si shdoj atë burrin që të të mbronte, unë po të them që unë s'jam aji që të erdi të qura vit, po jam kujt tjetri, pse nuk e kupton ti këtë gjë? Edhe ajo diçka e tretë që vjen edhe të tregon aty si vlerësohet dhe si mbahet një femër, ka ardhur në takim me ty, ka thënë ti je dembele. Gjë që unë s'ta kam përmend fare ty asnjëherë, jo vetëm dembele, po asnjë gjë tjetër s'ta kam ulur asnjëherë blerën. Edhe biles të kam ngrit gjithmonë. Kjo është diferenca e burrit, e të qënurit burr, e të dashur të bësh burr. Se s'po i vëmë emër fare, kupa, sallata, Cezari, ja ku është. Po çfarë bën? Ja, se s'po të marrësh. Zgjidhe me. Zgjidhe e merë, po më vëdhe në zgjedhje. Jo, jo, Gabriela, kjo është kjo dorë, kjo është salata që zashë. Zgjidhe e merë, qa është me rëndësishme për ty, kash.
normal, nuk më vë dot as gjej për pas kush në zgjedhjet, zgjidh to o këto o ato, fare, ta harrojnë. Gjebram, nuk më zhgënjeve dhe në këtë pjesë të dytë të takimit, më premtove botën, por ti sërish vazhdove të flasësh për arbren. Po si ka mundësi, vajte në takime një gotë dhe fletë pra për qunin tjetër dhe ti me Gabriela, të si the o djarë. Si ka pas lemë, zatë gjithë. O bukurosh, nuk kam ardhur të flasim për qunin tjetër, kam ardhur të flasim bashkë. Ja thash, po kujtë ja thash. Po ndërpri, ishte shumë e lodhshme. Ishte shumë e lodhshme. Jo, nuk më tha fare, nuk më tha se ka i pëlqen të marr informacione. Asaj nuk i pëlqen të më vlerësoj mua si mash, por ajo thjesht kërkon. Ti duhet ta bësh këtë lloj gjëje. Ti je i pari që nuk duhet ta bësh, duhet të flasësh për veten, ti thua se sa i gocë sa i mirë është. Ja kam thënë të gjitha, ja kam thënë të gjitha. Ora do pak asaj lloj ëmbëlsie, unë pash do dyve me shpatën në dorë aty, ti duke ofenduar çunin tjetër dhe duke lavdëruar veten tënde. Ashtu ka ardhur ai, ashtu ka ardhur. Të them të drejtën, nga gjithë gjëja që pëndodhë këtu, unë më shumë ndjejë që kem pati për ty, sepse a i takimit, unë jam shumë e bindur që stresi jo t'ishtë në nivele stratosferike aty. Pra ti që tërkon duke u ankuar, duke shfryr, duke... Që të sohu? E, është punë e madhe, në qëse Gabriela nuk t'i di vlera dhe nuk të mendojnë që ti e një cunë që ja vlem për të luftuar, po... Nuk kam asë një loj stres, në fjesht duha ta konfirmojnë 100% para se të një me një gocë tjetër, si që anullova ta kemi në një. Nuk e konfirmojnë do të 100% do gjepër, duke ushtruar presion, duke kërkuar përgjigje, nuk e konfirmojnë do të ashtu. Po me gjunë këshu jam, o jam 100% jam njeri me pasion, jam njeri me ndjenja, nuk jam njeri i thatë. Nuk jam njeri i thatë, i them unë asaj, o të përqenë, të përqenë, ajë të mbarova punë. Do nxjerrësh konkluzion nga shenja ta, njës besoj të shenja të fare. Nuk e fatë, si kur e zërjarë. Bo, bo, ja dhe me, kjo, efi, po. Po rio tani shikoni personi që keni për para, jo shenjën. Unë jam duke të parë gjithkos, ajo është e shakadhe. Jo, jo, nuk e kam me ty personalisht, e kam me përgjithsi. Gjebra, ndjekim një pjesë në tretë, se kam besim që ke ndryshuar në pjesë të tretë. Falemderi që ke të pak në ti besim. Ato që kërkon ti unë po të kësem. E ti u vetë se që kërkoj nga një mashku. Po pra, po u shgjënjeve, po pra, po... Pse u shgjënjeve? Se ti isha unë, fix ti isha unë në vëndin ati, do reagoja shumë dryshe. Po pra, po këtë që po bënd ti? Qa po bëjën? Qa së të përqen nga mua? Ti bje, rritë dherat e tua, ju më hajtë qajmë atë tjetëri. Por unë po i rrisë me fakte, dhe po t'i them. Të ka marrë të qajmë mund ty. Të ka marrë të qajmë, jo. Ti si po mduke një të dy njësoj, njëri... Ta nisë, në që se i futi në të njëtën fesë, është pjesa jote. Thu a ishte, këshu a ishte ashtu. Hapi sytë, në që se ti i merë. Unë sytë shumë të hapur i kam. Në që se ti i merë të gjithë dhe i futin... Po hap një mandja njo. Unë sytë të hapur i kam, po më duke të se i kanë të atë mbyllur sytë. Nuk di që të them të. Më të hapur se i kam unë sytë, ndo është ta mua ato gjëra që më shqetsojnë, ndo është ta mua ato gjëra që më shqetsojnë më pëlqenë. Mos më këthe me këtë mënyre dhe me këtë shëndrim. Si pra. Sa unë po vënë në duke gjërat që të shqetsojnë ty. Ore, ne s'keme ardu për të vënë gjëra që më shqetësaj mua, se unë di shumë mirë se që më shqetëson, që më përqen, që toleroj, që s'toleroj. Shumë bukur, ato që s'ka përqyre të ka i tjetë, nësi kam bërë. Ti, hajde këtu të kunë dhe të rego vlerët e tua. Po ti të regoj. Po, jo, më së rego vlerët e tua duke vënë në duke anti vlerët e tjetërit. Vlerët e mija nuk më basin duke unë folun për dështimet e një personi tjetër, se cili të regon vete në fundja fundit. Ke bërë një deklarat aty, ke thënë një muhabet shumë të madhë, se ke përmën në asë një tjetër aty. I ke thënë aty, dua të bëhe me bebë, dua të bëhe me fmi. Dhe këtës ja ke thënë askujt në takim. Dhe aji nesër pas nesër nuk i djetë, do shta të ka familje ty, si do të mbaja aty. Do të edhe rrugve. Jam halli madhë, valaj, të merësh me mua, të mdurësh mua, këshu që. Po mi mos e ti e i vogël, pra ndaj. Po e përmënd prapë pjesën e moshës. Qa dhe me thënë jam i vogël? Êshtë në mes dhe një fëmi. Qa dhe me thënë jam i vogël? Je i vogël. Në lidhje me qa? Në lidhje me qithë to. Qa krasi me gjithë duke bërë ti që po më thua je i vogël? Me qithë to për gjithësi. Pra ndaj po të them, ku ta di unë që ti si akoma në një marrëdhënie me gruan, me ish grua. Disa pikë pyetje, i kam si ora, po prapë unë kam shumë dëshime, nuk e di. Jam vetë njëri u i tjilë që besimin e kam zero tek me ishkojt. Nuk më gënjen intuita. Dhe jarrujmë
të gjitha mohabetet që kemi bërë. Un po pres tre hapat e tua. Hapat e mia. Po. Po një hap e hodha, tani ato tre hapat e tua. Ke bën një hap ti? Po më bën masazh, sikur të më bëje masazh te këmbët e mua, po. Po mos duket sikur. Aha, çfarë do duket? Mos duket keq nga këmbët. Po, prisë të ndjerë këmbët, më bësh masazh këmbëve tamam. Hajde. Po, prit. Hajde. Të vdes unë për ty, për këmbët e tua. Pas këtë duar tako. I kam aku për të ngrofëm i të dy bashkë. Pa, robi sinqerë ti mërë brendaj, robi sinqerë. Si ka mundësi që unë të fërkoj këmët, që asë bëj për ty? Masajin të këmët, e shiua e vaj shumë, po nga që është tip i ftot, nuk e pranoj, tha që prap ka ftot. Po që s'ka problem, kemi ikonë vazhdim. A do i e hapë? E bora hapë, i qënë të që të një hapë. E odha një, e odha të dy, vetëm po të idhem nga dy pasaj, se s'ka ngenë më gjithirë të të ndërë. Jo, atë nuk jam aq e keqë, sa të ta kërkoj atë që... Të ngrofën këmët? Jo, nuk më ngrofën këmët. Së ngrofën? Për të jam. Ska po të më. Do të ngrofën në tjetër. Ska e qësë. Ha? Dhe apë masajin në kënashe? Ska e se më ngrofë arbëri këmët. Ti ngrofë arbëri? Arbëra për atë punë është masajese, për ti të gjithë zë bën punë. Ato se di, ose kam provu. E të thani se më më zite, shko. Mi që i di këti, që të temë. Avullo. O, më sëmë thëmë, avullo, se... Ajde, shifemi të takimi të tëra. Avullo në ti, më para, se... Avullo ju. Gabriela, nisë pjesën e tretë të takimit më shumë e bezdisur, po se më knaqër. Gabriela, të këtë, se kam gjuar asë njerë, besoj dhe gjithë ju. Se... Kam shumë të drejt të bërtas aty. Êshtë hera e parë që ne të gjemë të Gabriela nga bërtitë. Po se arbri, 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 në ndër do më dalë arbri. A të doli? Jo, së të dalë nga unë. Jo, unë pëndihem mira, di pse? Sepse edhe pse nuk isha aty i pranishëm fizikisht, shpirtërisht, psikologikisht, me gjitha ato ndjesit e mija kam qenë aty. Gjebram, më shumë pak të unë. Unë pëndihem keq. Vërtet ndihem keq. Unë ndihem shumë keq. Se s'po vlerësojmë si duhet. Po vlerësohesh? Do shta. Po vlerësoj njëri me zorgjet. Nuk e kam problem. Unë do ja pasaj dashuri, desa mos të doj ma ajo edhe... Po qa dashuri e po me jetë mërë? A, nëse kjo është dashuri sa ka mund. Do doja. Desa... Bërë një luftë shumë të madhe për këtë takim. Ti ngollon shumë i zhgënjyer me Gabrielën, apo jo? Mi jap shansa akoma edhe mundësi për ta... Po mirë, njërë dhe më shumë. Okej, okay, kur të bën ky njeri po kaq nervoz. Kur ky njeri nuk të jep një përgjigje, kur nuk ke një sinjal. Po pra, derisa ta marr 100% atë përgjigje, ta dëgjoj nga goja e saj që s'dua të shoh më para surratit atë. Kur ta marr atë përgjigje dhe unë do jem në rregull. Do duroj edhe pak, pra, do duroj edhe pak. Ti je në rregull e kam unë fajin, do përpiqem unë më shumë. Ama këto ironi tjetër. Jo, më e kam seriozisht. E kam seriozisht, do përpiqem më shumë të arrij në standardin tënd, në nivelin tënd. Edhe nuk e kam problem. Unë nuk e kam problem në ndryshoj se ai e ka kuptimi e ke ti këtë niveli standardi. Mos mangri zërin mua. Mos mangri zërin mua. Po pra foli çik. Mos mangri zërin. Po pra mangri zërin. Fol pra fol. Unë kam xham se mangri zërin. Fol pra. Po pse mangri zërin? Ec më fol. Unë të them po mendem të ndryshoj për ty, pse mangri zërin? Fal. Ai personi aty ka deklaruar që unë s'ndroj asnjëherë pa asnjë femër, femra do të di. Po një sekondë, valla, një sekondë. Ore, një sekondë se nuk e kupton. Po dëgjoj pra ku dua të dal, se më një bën. Do të takim të tretë, ti do të shans të dy, po ti as për një shans parë. Po ti s'ke respekt minimal të më dëgjosh mua. S'kam respekt. Ha. Po pse s'ke respekt? S'kam respekt. Ça? Duhet të kesh një arsye. Ça? S'kam respekt. Ça pra? Se nuk e vlerëson që po të them mundon do mundon të arrij në nivelin tënd, ta ndryshoj veten, të bëj të përshtatem me ty. Pse nuk e vlerëson? Çfarë niveli po flet ti? Po nuk e kam me ironi, më e kam seriozisht, po të them. Po mundohem të përshtatem me ty. Siç janë meshkuj të tjerë që thonë, siç janë meshkuj që e mbajnë për borrori dhe thonë unë ky jam edhe nuk ndryshoj për asnjë femër. Unë edhe ndryshoj për femrën që më pëlqen, për shtatën. Ç'a problemi ka këtu? Sigurisht, o më ku mendoj që kemi të bëjmë me një çun që ka duhet të punoj pak me veten. Jo, jo, ka filluar të ushqejë ca ndjenja për Gabrielën, edhe se nuk shpjegon, domethënë asgjë tjetër nuk e shpjegon këtë sjellje sa agresive, pastaj të butë edhe më kujton ato herët e para kur njeriu dashurohet që ka një gjendje kaotike, çuditshme brenda vetes vet, që nuk di si të sillet o vllai, nuk di çati thot, nuk di nga ta kapi, nga edhe pa tash kjo gjëja e fundit që tha që mos unë të kam xham, se ngre zërin, ma vulosi çikto që ai ka filluar të ushqet sa
ca ndjenja për Gabrielën dhe unë mendoj që në këtë pikë Gabriela bën mirë ta sqaroj këtë çum, sepse gjëja e fundit që do doja është kisha në ndërgjegje një zemër thyer, një djalë lënduar, jo për të ofenduar, për të turur. Jo, unë se kam problem të shpreh ndjenjat e mia, unë se kam për tur. A është vërtet kjo që thot Neda, që ti ushen ndjenja për Gabrielën? Po jo më ndjenja, a jemi njerëz me ndjenja apo si jemi, me ç'a funksionojmë? Po dua të them. Po jo pra ndjenja, unë nuk e ndjej atë si grua. A ke një pëlqim? Po pra pëlqimin kam. Kam shprehu, kam pëlqim dhe kam interes. Lëndon Gabriela kur të flet kështu? Si? Të lëndon Gabriela kur? Jo, mos më lëndon fare, thjesht nuk më pëlqen që nuk po më jep, nuk po e respektoj, edhe ajo më thotë se respektoj fare dhe e tha me gojë. Gabriela, ti e ndjen këtë pëlqim të xhebros karshiteje? Domethënë përpos gjithë pëlqimeve që ne diskutojmë shumë shpesh në këtë studio, edhe që kemi parë, a ndjen një pëlqim të veçantë që xhebro ka ndaj teje? Po. Ne kam ndjerë këtë gjë. E ke ndjerë edhe jashtë studios? Në përprapa skena. A është kjo mënyrë e të folurit e jotja, debatet që duket që i vazhdon deri në limite me xhebron, ngrezërin, edhe pse këtë gjë nuk e ke në natyrë dhe nuk e bër asnjëherë? Sepse më bëri ai që unë të ngrezërin. Po a është kjo një formë jotja për të mos ushqyer me shpresa xhebron? Pak. Prandaj se kisha zgjedhur takim. Prandaj se kisha zgjedhur në takim. Po më. Nuk ka problem, unë nuk s'është problem fare. Unë thjesht jam kush jam dhe, do jem kush deri në fund edhe kur kam marr kam thënë do luftoj për këtë vajzë deri sa ta kuptoj që nuk ja vlen më të luftosh, është e kot. Që ta kuptoj ajo që ky përdesa vjen këtu i shkon deri në fund. Edhe po i shkova deri në fund dhe mora një përgjigje negative nga ajo e di vet brenda vetvetes që ai bëri çka kishte mundësi për mua, po ndoshta s'ishte e mjaftueshme. Prandaj nuk më thyet zemra fare, se unë kështu jam gjithmonë. Edhe kështu do jem me çdo lloj femre që mund të takoj. Do jap 100% tim, dhe ajo nëse si mjafton ose nëse është më shumë ose më pak është tjetër gjë, nuk është problem fare. Çka, mund të kërkoj një duart rrokitje për xhepën për këtë gjë që tha? Ë? Faleminderit. Mund të ndiem shumë keq. Pra jo, mos të rrit të tallet, as me mua, po mas me një tjetër, thjesht të bëhet më konkrete. Edhe unë e respektoj, edhe do e respektoj. Edhe nëse s'do të dalë në takim tjetër me mua, shumë e thjesht. Thjeshti jo vla, shumë nuk e kuptoj. Pse bëhet kaq? Bëhem unë mashkulli tani që s'bëj unë mjaftueshëm për Gabrielën, Gabriela do këtë, po i vjen tjetri, po si pëlqen, ndërsa unë jam aty dhe po i them ky jam vla. Thjesht më vlerëso, s'po ta lyp. Se nuk e lyp asnjëherë, s'dua unë që të jetë kurrë ajo në jetë jetëve të jetë me mua se të më bëj shefin mua, asnjëherë s'e kam bër këtë. Edhe ja kam thënë. Edhe nuk i lëpien femrave mbrapa se nuk dua të bëhem i padëshirueshëm aty ku jam. Mos krijo më iluzione për mua. Iluzione? Pa. Iluzione janë këto. Po. Mund të vazhdosh me vajzat e tjera. A je sigurt? Po. Mi pra do e mbyll ashtu siç e nisa me ty që ta kuptojnë dhe vajzat e tjera me një përqafim edhe me një puthje miropafshim. Po ti ke trahur që thu. Faleminderit për kohën që më dhe. Faleminderit për kohën. Edhe për takimin e dytë që me zi e bëre, të vlerësoj shumë, je shumë e mirë. Me zi e bëra unë. Je shumë e mirë, të vlerësoj. Me zi e bëra unë. E mbylla me ty me atë puthin që të dash edhe kalofsh mirë. Kalofsh mirë, Gjermë. Të vlerësoj shumë. Ndoshta gjën princin e kaltër. Djalin e dur me standardet e tua. Shala gjën edhe ti princeshën. Faleminderit. Vërziti këtë vendim, Gjermë? Shqyrë më dha përgjigje se në ala varut. Në jam shumë më rëzito. Edhe unë preka. Ta më i me kështë shqyrë. Dua njerës që të luftojnë, kur lufton tjetri, së shmi aftushën, po jo luftove me thikti, me biçak, jo me shpat, po s'more snajperin ti, po erde, nuk e di jo me gi, nuk e di. Ti ndoshta do një mashku të luftoj me tankun, po luftoj me grushta, qatë themun. Unë jam kështë janë, së shpare problem. Ja ku janë gocat e tjera, ndoshta vjen në një gocë tjetër s'është fare problem. Edhe po su përputhëm këtu, jeta jashtë vazhdon, nuk është... E Gjepër ti do përputhesh? Po normal që po. Kjo është thjesht një disfaqë. Është thjesht një betejë e humbur. E ti do bësh më i fortë pas kësaj. Faleminderit. Jo, ai gja kam përshtypjen që është bërë shumë më i fortë sepse njohëm një anë të ti që nuk e dinim. Ka 2 muaj xhepur në studio.
dhe ne nuk e dinim këtë pjekjen burrore, se ke je sjell si burr, vëlla, realisht je sjell si burr. Je sjell si një person që i pranon gjitha në pjesë, sido që të vi jeta, e pranon, i del për Zot, madje edhe puf, edhe vazhdon përpara dhe ke për, unë sot të kam respektuar fort dhe mendoj që gjithë njerëzit që të kam parë në transmetim të kanë respektuar fort njësoj si unë. Një duart të gjithë për të jetë. Mendoj që të ka qënë shpreja në basë më sinqert e ndjenjave që mund të kemi dëgjuar ndo njerë që u ka filluar të pulsan. Edhe një emision shumë, një episod shumë emocional, sot, po. Një episod shumë i vërtet, shumë i bukur. Shumë të dua unë. Edhe unë të dua ti. Më shumë besim ke pas ti dhe Neda të mua se sa ajo që kam pas unë qef, po s'ka problem. Si isha e shpreja, të tjerë duan, të tjerë na duan, edhe me të tjerë përfundojmë, apo jo? Jo, ne nuk ecim në atë parimit, si që jo. Në këtë program nuk e pranojmë. Efi, ke një koment fundit për të dysha? Më vjen keq që Gabriela e mori një vendim kaq shpejt. Nuk besoj se... Mendoj se duhet i kishte dhënë dhe një mundësi tjetër, vetëm këtë. Mendoj se ishte nxituar? Po, mendoj se ishte nxituar. Aty kishte emocione, kishte shumë lloj gjëra që i diskutuam. Por që... Se ka i shpejt me Gabriela, priti herë. Po, i qumë po të shprejt, më në fund e tha, ndjen, atë po prisim në takim që s'pe bëndë. Por nuk e ndjen 100%. Shiko, unë nuk presë, unë faktën, shumë mendoj, nuk presë që fillojnë kryojnë ndjenja taj shpejt. Njerë njerëzit përqenë fizikisht, pasaj fillojnë komunikojnë, dhe me kalimin e kohës fillojnë ndjenjat. Po dy takime, nuk e di, mua më duk herët për të dhe një përgjigje të tillë, aq më tepër me fjalimin që bëri në fund edhe dëshirën e madhe që kishte për të vazhduar me ty. Me gjitha të, ne këtu do jemi dhe si do që tjetë nëse Gabriela do të ndryshoj mëndja, apo do të dëshiroj të rikthehet njoje se saj me Gjebro, më nuk e di dhe me këtë nuk poja pas një loj shprese Gjebro, po ta bëti qartë këtë, por sërish më duhet ta vlerësoj dhe sinqeritetin e Gabrielës në këtë rast, se ishte mendoj më e mira që mund të bëj, duke marrë parasysh edhe faktin që Gjebro po e përjetonte këtë histori. Më vjen shumë keq që përfundoj kështu. Megjithatë ne jemi sërish këtu dhe jemi sërish bashk, do bëhemi miq.